flamuj të shtetit Serb mund të shohësh gjithandej. Përveç tyre, në qendër të komunës së Graçanicës, të gjithë rrugët janë të emërtuara me personalitete serbe. Por duke mos mjaftuar gjithkoto, këto shihen edhe banerët të qeveritarëve serb. Ky baner prapame i presidentit serb Aleksandar Vučić gjendet pothuajse ngjitur me objektin e stacionit policor këtu në komunën e Graçanicës dhe shumë afër me objektin e komunës së Graçanicës. Përveç presidentit serb, një vend për poster këtu ka edhe kryetarin e kuvendit të Serbisë Ivica Dačić. Ky posteri ish zëdhënësit të Parti Socialiste të Slobada Miloševićit gjendet po ashtu shumë afër komunës së Graçanicës. E në të gjitha këto simbole serbe nuk shihet asnjë shenjë e dëmtimit. Ndërkohë një ndër të vetme flamuj të Kosovës shihet në stacionin policor të kësaj komune. E në lidhje me këto çështje ka folur edhe përfaqësuesi vetëm shqiptarëve në kuvendin komunal të Graçanicës Granit Shala, ani pse shumica duket si të ishte ndonjë vend në shtetin serb, në këtë komunë bizotrojnë një tolerancë etnike në mes banorëve. Në asnjë rast shqiptarët asnjëherë nuk kanë sulmuar ose nuk kanë dëmtuar ndaj flamurit ose ndaj gjësan tjetër të serbëve. Mund të ashtë në përhymje të fratrave, ka mbi shkrime, ka flamoj serb, ka mbi shkrime që janë shumë provokuse, po që ne asnjëherë nuk kemi dëmtu ose nuk kemi sulmu diçka të tyre, jemi mundu të arrujmë tolerancën dhe bashkëtesën korrekte që e kemi. Si një ndër provokatorëve të mëdhenj, si pas Gashit, është kryetari i komunës Sergjan Popovic. Ky tregon edhe shkelje që i bën kryetari kësaj komune kundrejt komuniteteve. Zoti Sergjan Popovic ka 3 vite që e mban peng pozitën e nën kryetarit për komunitete, duke mos e mbrua atë. Po ne së shpejti do t'i ndërmorëm gjitha hapat ligjor, pasi në shtator të këti viti, Ministri Pushtetit Lokal ka bo një akt ligjor i cilë e obligon kryetarin e komunës, që në ato komuna ku janë 10% të komuniteteve pakis, të ketë një nën kryetar të komuniteteve. Këtu po ashtu pëndërtohet edhe objekti i ri i komunës paralele serbe për t'i ofrua shërbimet të qeveri serbe banorve serb. Këta të fundit, madje ende përdorin valutën serbe për të kryer pagesat të ndryshme. Ndërkohë gjatë kësa jave në fshatin Kishnicë të komunës së Graçanicës, nga persona ende të panjohur u bë dëmtimi banerit që mbante edhe emblemin e ushtrisë lehtëtare të Kosovës. Ky akt erdhi pas thirrjeve të kryetarit të komunës së Graçanicës që të hiqet, pasi që sipas tij përbënte rrezik për banorët e nacionalitetit serb. Ka dalë. Fillo. Fillo. Që shdo duhet këtë shqiptarët me vëbru ku ka të tërë, që duhet mja ushti flakën. Se në armeqë shëkullor të kombit shqiptarë. Mja ushkërdu i në unën. Sinder Beu ka pas sefes për shqiptarë. Gjerës Kastrioti. Gjerës Kastrioti. Sef Turk. Ka dhe Turkin e mutit. O i këtë. Ka dhe Turkin. Ka dhe Turkin. Posh Turqia. Posh Turqia. Posh Turqia. Përkajet gjerës dec. Gjerës Kastrioti, Sinder Beu. Kalle Turkin, Turkin e mutin, kalle Turkin. Kalle Erdoganin, kalle Turkin. Kalle Turkin. Kalle Turqia, Asfalan, vetëm Gjerës Kastrioti dhe Shqiptarë dhe vërtit. Kalle se në lakë prapa me të Shqiptarë. Por Turqia, por Serbia. Kalle Erdoganin, kalle Erdoganin. Kalle, kalle, kalle. Kalle, kalle, kalle. Lëje, ba, lëje, për një vështë. Sitte, sitte, sitte. Bravo! Ate. Kjo fit të jona. Nuk lejoni a flamua turqis me nga qito, e? Fak turki! Nera. Shkeli njerë. Turki nga ka sëllu fra shkeli e me... Shkeli, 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 shkeli. Shkeli shkyje, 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 shkyje.